E kishë pas në unë anë i djollë, gjithë mund pike raki, djollë e shifle. Një ditë deshti me shkue në malë për drun, i tha nonës. Non, që ku pe lo këtë shishe, bas ma pinë kush se këtu e këmborin e shpirtit. Djolli shkoj e nona met në shpe, po thot me vet me veti, pse se kërkoj un pak për me po qysh është ky bori shpirtit. Ja nisi holla e po piraki, pak ga pak u bo qefle. Dikur i ron men që duhet me gatue e murë sitën e nisi me sit milin korit, e s'kish pos magje. Po tu i sit, e tu e nëzon ma shumë pia, e nisi e posit në për tuk, edhe për hopi milin e situr në për krej shpin. Erdi oli prej moli, hinin shpe, e po e shenonu tu i sit more mrapsht në për shpe e veti. O e nombre, shka e ka bon kështu, jëm tu i sit o bir. Po ku posit brenon? Positin korit, jo brenon, ti në për tuk posit. E more bir, e kompit do borit shpirtit, e ju ka bo nonus kret korit. Radio Lyra. Njoni e kishë po zanot me i roka volet. Një vëd burra shvillotën me i roka volet. Ky i ro so i ro, dikur u lodh dhe e la. Një ploku i kishë pëlqy me komi një kongë e i tha. Allah hile bre djoli mirë, mos e lese shumë pëlqej qaj me kam. E murë djoli për hotët plokut edhe një kavolin e ero, deri sa u lodha pet. Kure la, ploku i tha, Allah hile mos e le deri sa ta kryqat kong. Djoli i tha, u plak, kong nga kavol nuk kryqat kur. Radio Lyra.